Duhet të dëgjoj zotin Peqini, më pas okay. zotin Isufi, edhe si skulptor, edhe si njerëz të artit, njerëz që sigurisht kanë ndjeshmëri të veçanta profesionale në lidhje me këtë gjë. Zotin Peqini, si keni parë këtë debat, së pari statuja, të pasaj debatin mbi to? Po, në fakt mbrëm jam njohur me debatin nga rritet sociale. Nuk mendoj që do merrte të tilla për masa. Unë personalisht, sepse pata një komunikim me autorin dhe në një kanal tjetër televiziv, dhe nga pikpamje etike e gjej shumë të drejtë idenë që autori është prezent. Fakt se pa qenë prezent autori, nuk do të ishte etike dhe s'do të kishim lirinë të shprehshim. Patjetër. Në këtë sens, mendoj që është mirë që do të jetë pjesë e diskutimit. Unë, në fakt, do doja në fillim fare ta trajtoja si fenomen problemin, ëh. E para, ne jetojmë në një epokë që jemi tavë bëjmë pyetje shumë interesante, si mori të tilla dimensione kjo çështje, aq më tepër në rrethana që ne e dimë që gjithse në ç'rrethana jemi, ëh. Pra shumë interesante fenomeni pse u përhap kaq shumë. Do të thonë ideja pse u prekëm kaq shumë nga kjo gjë, ëh. Shiko, unë mendoj që veprat e artit të instaluara në hapësirat publike dhe kjo është shumë e rëndësishme. Në fakt sepse dëgjova pak më parë kryetarin e bashkisë që tha që vepra e para dhe më jashtë është instaluar në një ambient po e themi multifunksional apo biznesi tregtare. Fakt hapësirë publike është dhe ajo, dhe hapësirë publike është shërbim publik pavarësisht se mund të jetë një territor privat nga pikpamja e pronësisë. Pra, sqarojmë në fillim konceptin hapësirë publike është e gjithë ajo e mirë materiale që na rrethon ne, që na jep mundësinë të shprehemi, nga pikpamja shoqërore, politike dhe kulturore, artistike. Pra, në një farë mënyre kemi të bëjmë një hapësirë publike dhe me një vepër arti që instalohet në këtë hapësirë publike. Kështu që gjithë ne kemi drejtën ta marrim në analizë këtë vepër arti, ëh. Në këtë sens them që kjo përbën thelbin e diskutimit ton. Momenti i dytë që unë do doja ta shtronim bashkë këtu, unë vej re që autori me të drejtë dhe ne nga pikpamja etike, duke qenë vetë skulptor, është mirë të jemi pak nga krahu i autorit. Megjithse rastin fjalë unë them që është pak i tejkaluar. Çdo të ti ka luar dhe më jep një opinion profesional, personal. Po, rasti në fjalë unë mendoj që autori mund të ketë aftësi dhe kapacitete për të ndërtuar një skulptur jo figurative, për të ndërtuar një skulptur abstrakte. Në rastin konkret nuk jep shenja të qarta që mund të ndërtoj një figur të atyre dimensioneve. Pra, thjesht nga pikpamja e ndërtimit anatomik të figurës, ajo figur ka mangësi të mëdha. Tani nuk është problemi që ky është elementi më i rëndësishëm, ëh, sepse ta bëjnë ndryshe sot autor. Ja, do dalim tek ajo, do dalim tek ai arsyetim. Për këtë arsye u nisëm që vepra arti dhe hapësira publike. Duhet arrim të kuptojmë që një vepra arti në hapësirën publike ka dhe disa kushte në të cilat duhet realizuar. Nuk është kaq personale, nuk është kaq hermetike. Pra, sjellja e artistit në studio ndryshon nga sjellja e artistit me një vepër publike. Në veprën publike kanë të gjithë njerëzit të drejtën që të komunikojnë me të. Artisti nuk ka drejt të mbyllet në zonën e tij personale dhe thotë ky është mendimi im personal. Pra këtu, pak a shumë, po ta shikojmë me kujdes, rishfaqen dy tendence që unë do të quaja dy kultura kundërshtare. Është e vërtetë që artisti është i lirë në zgjedhjet e tij, po i lirë në studion e tij me veprën e tij, ndërkohë që nuk është i lirë me një figurë publike aq më tepër në rastin fjalë me një simbol të jashtëzakonshëm siç është figura e Skënderbeut, ku çdo skulptor do të ishte shumë i kujdesshëm kur e prek. Është e vërtetë ajo që Pascali ka krijuar një model të figurës së Skënderbeut, pak a shumë ka krijuar modelin zyrtar të Skënderbeut, po kjo nuk do të thotë që procesi artistik i secilit nga ne që e merr përsipër të realizojë një tjetër vepër të Skënderbeut, duhet ta ketë si përparësi të largohet Pascalit. Absolutisht. Nuk është kjo problem, nuk është kështu. Po cili është problemi i kësaj skulpture atëre? Unë e thash, sepse që i largohet asaj vepri largohet. Me pak fjalë, edhe anatomia, ndërtimi i figurës dhe natyrisht me ç'shikoj unë tani nga imazhet që ju i keni të plota, ka dhe marrëdhënie të vështira me ambientin, ka marrëdhënie të vështira me hapësirën. Nuk është e dimensionuar drejt në hapësirë. Në këtë sens të mund që ka. Pastaj nëse do flasim për çështjen e interpretimit, le të flasim. Patjetër.